me të ftuarin ton, ai është Redi Çeçaj. Okej, secila dhe çeja gjithmonë probleme mbira të ftuarve. Redi, faleminderit që ke ardhur në programin ton, është kënaqësi të të kemi në këtë mëngjes për të na shuar disa kuriozitete. Faleminderit juve dhe mirë se u gjeta. Pyetja ime kryesore është ku dallom në puroja nga një që pi cigare, sepse ne cigare nuk e duam, nuk na pëlqen. Ndërkohë që di që puroja nuk pihet, shijohet apo jo. Po. E pura në radh par krahasi me duanin është shumë më e fortë, domethënë dhe është me punim dore. Domethënë është handmade që quhet. Edhe pihet për më shumë për nuk pihet, po pra, shijohet. Shijohet më shumë se sa pihet dhe shijohet me anën e mukozës së gojës, domethënë. Edhe është komplet ndryshe nga duhani, po them. Jo. Po nga e ka origjinën puroja? Tash puro ka prodhim nga Kuba, ka prodhim kubanes, ka prodhim të Republikës Dominikane, të Nikaraguës, në shumë shtete të botës. Dhe ku dallon një puro siç thet ti punuar me dorë nga një puro tjetër? Sepse në momentin që pihet, ajo është e mbuluar komplet me gjethe, me shtresë të gjethes, domethënë. Edhe është e punuar komplet që punohet me dorë. Është punë artizanale. Artizanale. Që thotë është ndryshe të mirëfill që ndryshe nga purot që bëhen me makineri, domethënë. Sepse është puro që është ka kategori të ndryshme, a? Po. Kjo është. Redi, na trego pak për këtë pasion tëndin. Si lidhi, si erdhi lidhja mes teje dhe një produkti i cili cilësohet si një produkt i cili nuk është për masën, me thënë të drejtën, edhe për shkak të çmimit që ka, po edhe konsumi dhe forma se si konsumohet. Si u njoheti me këtë koncept? Unë në këtë punë kam vërë gati 90 vjet, kam pas ndjeku shumë për internet, kam pas konsumuar më përpara nga këto të vogla, domethënë. E thash pse mos t'i futem dhe unë njëherë kësaj pune, jam që jam. A pra, i ke nisur si konsumator? E ka nisur si konsumator dhe pasaj fillova që të merrem vetë me këtë punë, me tregti. E shkuar vetë atje? Do shkojmë së shpejti. Së shpejti. E ke dëshirën për të shkuar dhe për ta parë se si nisë nga e para? E kam parë shumë në internet, dhe më thonë, se si punoj, se si procedoj pjesa e puros. Jam bërë dhe kurios, po tash i... 10 vite që ke këtë pasion. Kush e konsumon sot purën? Cilët janë, le të themi, konsumatorët, jo ata që e përdorin si duan, po ata që e përdorin si qef, se unë di që puroja konsumohet me alkohol, konsumohet me çokoladë. Zakonisht me alkohol, me çokoladë dhe pjesa më e madhe që e përdorin purën është me rum. Me rum është pjesa që shoqërohet më shumë, edhe me konjak, po me rum është pjesa që shoqërohet më shumë alkoholin edhe me çokoladë. Ka ndonjë veti të veçantë kur konsumohet kështu? Po është më tërhiqet më shumë, domethënë të shijon më shumë në momentin që ke edhe me çokoladë edhe me rum. E ignorant jam si di fare këtë gjë. Asun si di pra se është një produkt. Asun si kam pas ditë me imsove. Imsove për gjatë rrugës. Është një produkt që e konsumojnë njerëzit të cilët kanë një i përkasi një shtresë ekonomike më të lartë. Bi normale po them, e konsumojnë. Ka dhe nga ato që konsumojnë në jetën e përditshme që është stres normale, po që kuptohet, tash i varet edhe me. Tanë në filma puro ne kemi lidhur vetëm tani po flas kështu si. Njerëz të pastë. Njerëz të fortë njerëz. Ah, të fortë. Me filma puro ja lidhë me gangsterat. Me gangsterat. E lidhim që paktën puro ja i parë që mbaj unë në mend është një film western që pinin këto purot e holla dhe ishte ai cowboy si fort. Purot e holla zakonisht janë puro që janë të bëra me makineri, kurse ato që janë të trasha janë puro që janë të bëra me dorë. Dhe një tjetër element që mbaj mend, që jo vetëm që lidhet me personat e fortë, kur janë të fortë lidhet me personat me pushtet edhe me ekonomi, se kushtojnë purot, është edhe ideja që e fiknin dhe pastaj e ndiznin. E fiknin dhe e ndiznin. Nuk kam kuptuar asnjëherë. Nuk, kozjatja e një puros minimale është 20 minuta gjysore. Edhe ndaj ato që se pin do të gjitha në fikën edhe ndezin. Se nuk është problem ta fikësh dhe ta ndezësh. Jo, në momentin që fiket, ndizet prap direkt, se s'është problem se ndizet direkt. Duhet jetë dhe puro zakonisht banë në një ambient, një humidor quhet, si frigorifer, që është me ujë, që ta mbajtë të freskët. A, që mos të thahet gjetja. Që mos thahet, po. Pra pas ka dhe një proces mi mbajtje. Po, gjitha puro, dhe më thonë, duhet futur në një makinë, një si punë frigorifer, po them, që është me ujë, dhe ujë avullon dhe ndjerë avullin. Pas ka një bot godxha të gjërë, puro ja ka pas. Po, ndjerë avullin dhe avulli është ai që i mban purot e fresta që mos thahet, dhe që të ketë mundësi të pijet, se ndryshe nuk pijet se bjerë fat, komplet e prishet. Po, se që ka dhe një vegël ata që e presit? Aja është presja, të më të pjesa e filtrit, po them, pjesa lartë e duhet prijet. Në momentin që prijet pjesë, sepse po se pive, po se preve nuk pinë, nuk mund të apish dëndë. Si puna cigares, po them që ka filtrin, duhet pa tjetë të prejet.
shpurë. Edhe hapësh. Me gjithë ato gjeste që i ke po i shihen. E bën në një vrim ose e prek kështu direkt, janë ato aparaturat e purës, domethënë. Por në Shqipëri ka një kulturë të mirë fillt në lidhje me purën apo e pinë se kanë parë ata për filma si puna ime? Ka, ka, momentalisht ka hyrë goxha kultura e purës, po them, edhe ka goxha. Njerëz që shijojnë, shijojnë dhe e marrin vesh, po them. Unë di për shumë që ka dhe njerës të cilët i kërkojnë të veçanta purot, me shije të ndryshme, kam dëgjuar që ka me vanilje, me çokoladë. Ka dhe paketa, pasaj, paketa, që janë paketa të vogla. Jo, po flasim për puron e madh, jo për paketat. Purot madhe, zakonisht nuk s'para ka me aromë, vetëm janë këto të vogla që janë të hodha, këto që janë këto që duhet janë që tash janë të bëra me makineri. Kurse këto që janë të bëra me dorë, asnjë nga këto që janë të bëra me dorë nuk është. Flasim për artizanalen atëherë. Sa kohë i duhet një artizani për të realizuar një puro? Që nga momenti që e merr nga gjethja, tharja, ka një proces të gjatë, besoj apo? Jo, do 5 vjet, do gati 5 vjet që të stazhonohet, që të dalit në treg, kupton? 5 vite. Minimal, po. Po ndoshta prandaj është edhe kaq e kushtueshme, ëh? 5 vjet do që të stazhonohet edhe të dalin në shitje, kupton? Është si puna verës, po them që sa më shumë kohë të ri, aq më mirë dhe më shishtë. Po krasimi është interesant në verën. Aha, le të flasim pak edhe për tregun botror. Cilat janë çmimet më të larta në të cilat arrin purot? Sepse nuk e kemi idenë të tregut se si është, po themi firma që janë të rafinuar. Në bazë të informacioneve që kam, një purë mund shkoj maksimale, mund shkoj të 1-2000 euro mos më shumë. Po flas një purë. Po. Kurse këtu pasaj... Në prisja në 100.000 euro, se janë këto me florira, me... Ato është me florin e gjonë... Me shaka, se kam i në fare të tregut... Kurse këtu të ne pasaj ka të shmime, duke fillu nga 700 lek, po them, dhe i në 3-400.000 lek. 3-400.000 lek. Pasaj ke dhe sete, si punë dhurate, po them, që shkojnë akoma dhe më shumë, që ka një kuti, që është kutia e drurit, që ka të vendorë sa 5-20 puro, që i konsumon për një kohë më të gjatë dhe ndoshta edhe me miqtë. E jepen kështu për dhuratë apo gjëra. Redi, më shua një kuriozitet, po femra ta e konsumoj? Ka dhe femra, ka shumë dhe femra, ka gjithë shumë bilesun, kam qashof. Janë të mdha në mosh apo janë vajza të reja? Po, e sigur dhe që janë bitë 18 vjetë që jesë, nuk në lejohet të diskutohet. Nuk në lejohet të idja shumë, po që ka dhe edhe femra ka gjëra, edhe femra ka një gjëra në mod, po them, për konsumimin e purove. Zakonisht ka dhe nga ato që i pim purët, për sepse duhet të lejnë duhani, po thëmë, e thëmë që... është një alternativë, po. Që më sugjeron e i gjothë, thëmë që të lejnë duhanin edhe marim purët për të lejnë duhanin. Se purët me sa diju nuk përnkeq për shëndetin, pra e shkosa nuk thithet në brëndësi, apo jo? Një është ajo dhe dyta purët nuk ka as katran, as karbon. Nga që është e bërë me gjethë, s'ka as katran, as karbon, ka vetëm nikotinën. Është pjesa që ka nikotinë që të bën vardhur. Pastaj katranin dhe karbonin nuk e ka si që kanë dhe si që ka duanin. Ka duanin, kuptova. Gjithsesi nuk është e këshillueshme që të konsumohet se varsin e krijon, por njerëzit kanë përshtypjen kanë filluar, thamë, puroja është një element që shoqëron ndoshta një tavolinë në një bisedë pak më serioze dhe prandaj të pyeta edhe për femrat se kanë përshtypjen e konsumojnë zonjat më tepër se sa vajzat e reja këtë si produkt, vjen pak më. Edhe vajza dhe zonja më pak, po të paktën çashof tek biznesin, do më thënë, ka gjo vajzat që e konsumajnë. Ndërkohë që ti projektoje një udhëtim për të shkuar dhe për të parë nga afër se si realizohet një puro, në cilin shtet, se ti përmendet tre? Në Kubë. Në Kubë, sepse Kuba bëhet tingu, ka thënë për pjesën e purove. Vazhdon të jetë në Kubë ende një... Mos harosh kapelen, se pa kapelen nuk vazhdon ende në Kubë të jetë një tradit artizanale, apo e kanë këthyër dhe ata në biznes, në tojza, në industri? Po përveç është edhe artizanale dhe biznes kuptohet, po që është vazhdon të jetë për një dhe një. Në Kubë për të parë se si realizohet të pure. Po ka një brend të caktuar, pa e për mundës në zduam të bimë reklam, ka një brend të caktuar i cili ka më shumë vite se të tjerët, ndoshta, ose është Ferrari i purove. Ekziston një gjë tillë në botën e purove? Ka, po që të shi me gjithatë s'po përmeni me ima. Jo, ekziston si koncept, na i tregoje pak si historik. Ka, ka, që është, dhe më thënë, ma e shqitura, po thëmë, kingu i gjithë purove, kuptohet, është edhe, këtu të ne edhe jashtë, dhe më e kanë sjellë, kanë arritur edhe këtu te ne ta sjellin. Po është. Po si eksportohet? Unë e di që Kuba nuk eksporton në produktet e saj. I sjellin nga Kuba, i çojnë në shtet tjetër dhe shteti tjetër i sjell këtu te ne. Ai sjell këtu tek ne. Kuptoj që i bie nga Amerika, se Amerika më duket ka tregti me Kubën. Kuba nuk eksporton vetëm puro, ka gjëra të tjera shumë të bukura. Një shoku im shkon shpesh në Kuba. Ka gjëra të tjera. Nuk i themi dot, ka gjëra shumë të bukura. Mirë, ne do të shkojmë në një klip muzikor dhe do të rikthehemi përsëri në bisedën tonë, ndërkohë që ju do të shihoni pak muzikë. Nuk e dim nëse do të jetë kubaneze. Ah, muzika nuk e di, nuk e besoj.
Dhe jemi rikthyer përsëri së bashku pasi ndoqim një këngë që me siguri pas këngës e kanë ndezur edhe në një puro çunat me sa duket kur qëndrojnë në shoqëri të paktën artistët e mëdhenj ose ata që kanë edhe pak pushtet edhe për ta treguar pak për jetën sociale, çoku e ndezin në një puro dhe besoj se edhe artisti në një puro e ketë ndezur tani. Është e vërtetë, ndërkohë që ju po shihni klipin, ne po shihnim pak edhe historikun e cigareve Vika nga fjala cigar. Dhe historiku ishte shumë interesant, Arion, është një fjalë e cila do të thotë ndryshe, vjen nga fjala sik, që do të thotë tobako, dhe është gjethe e rotulluar gati për tu tymosur, praktikisht. Ky është shpjegimi i fjalës cigaret që e përdorim, apo cigaria që ne e përdorim rëndom. Ndërkohë që pikërisht në Evropë e ka sjell eksploruesi spanjoll Kristofor Kolombi, i cili na e ka futur të keqen brenda. Praktikisht, sepse pa tjetër duhani dëmton shëndetin edhe nuk duham që të promovojmë gjyra të gabuar e këtu, por ajo që donim të shuanim ishin disa kuriozitete në lidhje me këtë produkt që duket se është përhapur tani në të gjithë botën, por që originën e ka pikërisht nga Amerika Latine dhe nëse flasim konkretisht për purot e ka nga Kuba. Dhe kemi sjellë në Shqipëri në një farë forme të kulturës. Besoj se dhe ka qenë edhe përpara se të ishte kaq popullore. Besoj se shqiptarët e gjejnë gjithmonë gjën e luksit për të arritur dhe për ta patur edhe për t'ia treguar pak të tjerëve. Meqense ke kaq shumë vite që merresh me këtë lloj tregtie, Redi, na trego pak si ka ndryshuar ndër vite trendi. Konsumohej më pak dikur dhe më shumë sot apo janë asjellta, njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe dikur konsumohej më shumë dhe sot më pak. Shiko, un do të them çfarë kam parë për aq kohë sa kam puna tek në që merr me këtë punë, domethënë, ka ardhur në rritje, të paktën momentalisht që po flasim ka ardhur në rritje. Krahasim me përpara, sepse sa vjen edhe mësojnë, domethënë, fillojnë e kuptojnë se ose ja din vlerën, po them, të purës në përdorim edhe në shi. Në mënyrën se si e shijojnë purën, po që po Po njerëzit sa duan që ta lënë në fakt duhanin, sepse po shoh shumë njerëz që tani kanë këto cigaret elektrike, të cilat nuk janë duhan konkret dhe nuk bëjnë dëm për shëndetin. Po tentojnë njerëzit drejt një jetese të shëndetshme sipas mendimit tënd. Tash çdo kush don atë do më të mirë të lëri, domethënë, po që kanë. Nuk të duket sikur. Po të rinjtë të cilët afrohen për të bler një produkt të tillë dhe je detyruar t'i largosh për shkak të moshës, të ndodh? Po, më ka ndodhur shumë herë, domethënë që më kanë ardhur fëmijë, po them, poshtë 18 vjeç që kanë tentuar për të marrë edhe duhane dhe qoftë edhe puro dhe nuk i kemi leju, domethënë, ose nëse do mund të vish i shoqëruar me prindrit. Patjetër, nuk ka diskutim. Ja pra një shembull i mirë që u dha në programin ton, Redi, ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne, edhe që na shuajte disa kuriozitete që kishim në lidhje me këtë produkt. Se për ku vjen puna të pura, mund të afikësh dhe mund të ndezë prafë. Kështu ishte, kështu e thamë. Falemderit edhe njërë, të urojmë një ditë sa më të bashkë.